Rebeshesh ju përmbytje dhe ulje temperaturash, sinoptikanët tregojnë se çfarë do të ndodh me motin gjatë javës dhe kur vjen kthesa e fortë, kjo do të jetë dita më e nxehtë. Sinoptikanët kanë bërë parashikimin e motit për gjatë gjithë javës. Ata tregojnë se deri të enjten zonat veriore dhe veri perëndimore do të jenë përfshira nga rreshjet e shiut, të cilat mund të jenë edhe në formën e rebesheve. Këto 3 ditë do të jenë në bizotrimin e motit paqëndrueshëm dhe me vranësira të cilat do të gjenerojnë edhe rreshje shiu. Kjo javë në fillim do të jetë në nënbizotrimin e vranësirave të shumta, ku gjatë mesditës kryesisht do të ketë zhvillim të vranësirave. Do të sjellë rreshje shiu në zonat veriore, veri perëndimore duke përfshirë këtu Shkodër-Lezhë, do të jenë herpasere dhe në formën e rebesheve. Ndërsa pjesa tjetër e territorit do të ketë rreshje, por në sasi më të pakta. Jo vetëm dita e sotme, po ashtu dita e martë e mërkurë do të mbeten në nënbizotrimin e masave ajrore të paqëndrueshme, me vranësira të shpeshta të cilat do të gjenerojnë rreshje shiu, ku sërisht më të fokusuara mbeten në zonat veri perëndimore, por do të kemi edhe intervale të shkurtra me kthjellime. Parashikohet që në fakt kthjellimet jenë më të dukshme duke filluar nga dita e njëte në vijim. Do të kemi intervale të gjata me kthjellime në ulëtësirën perëndimore, ndërsa në zonat malore her pasere do të ketë kalime të vranësirave, por nuk pritet të ketë rreshje. Jo vetëm rreshje shiu, kjo javë ka rezervuar edhe rënje të temperaturave të ajrit, ku parashikohet që maksimumet të zbresin në vlerat 21 gradë Celsius, ndërsa ditën e njëte pritet që në orët e para të mëngjesit të kemi vlerat minimale nga 0.1 gradë Celsius, duke filluar nga dita e njëte në vijim do të kemi rritje të temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimumet gjatë fundjavës do të ngjiten edhe në 27 gradë Celsius, duke bërë që të kemi një fundjavë kryesisht me mot, me diell dhe me temperatura të larta. Sa i përket njoftimit të ministrit të mbrojtjes Niko Peleshi, ku paralajmëron përmbytje në disa qytete të vendit për shkak të rreshjeve me intensitet të lartë në disa qytete, meteorologët thonë se për sa i përket rreshjeve do të jenë kryesisht në orët e vona të natës dhe herpasere në formën e rebesheve. Nuk është se janë rreshje të cilat do të sjellin përmbytje masive, do të jenë përmbytje lokale të përkohshme, pasi duke filluar nga dita e martë të kemi rënje të intensitetit të rreshjeve, çka do të bëj edhe tërheqjen e ujit.